Teksa kaloi natën e parë si dënuar në burgun e Fierit, deputeti demokrat Ervin Saljani filloi betejën e tij ligjore nga qelia. Ekipi i ligjor ka dorëzuar një kërkesë në gjykatën e Tiranës, nëpërmjet të cilës kërkon shtyrjen e ekzekutimit të vendimit të gjykatës së apelit për shkak të pasojave shumë të rënda që sipas tyre sjell për të, siç është ndërprerja e mandatit aktual dhe pamundësia e kandidimit në zgjedhjet parlamentare të 2025-s. Ndërkohë që së bashku me këtë kërkesë, avokatët kanë përgatitur dhe kërkesën për pezullim të vendimit në gjykatën e lartë, e cila do të dorëzohet së bashku me rekursin sapo të zbardhet vendimi i arsyetuar i gjykatës së apelit. Nëse vendimi i gjykatës së lartë do të jetë në disfavor të Saljanit, atëherë betejë ligjore e zyrtarit të Partisë Demokratike do mbetet Strasburgu. Po ashtu në një linjë tjetër, Saljani do të vijojë betejën ligjore edhe me kundërshtarin e tij politik, Fatmir Xhafaj, pas kërkesës në SPAK për hetim pasuror ndaj Xhafajt. Grupi parlamentar i PD të hënën do të dorëzojë kallëzim penal në prokurorinë e posaçme ndaj ish-ministrit të brendshëm. Akuzat e pretenduara janë për shpërdorim detyre në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, falsifikim të akteve, pengim të zbardhjes së të vërtetës.